Çmime të ushqimeve po ecin jashtë çdo parashikimi. Banka Qendrore në Shqipëri raportoi se inflacioni në fund vitit 2022 do arinte në 5 apo 6%, por ky tregues u arrit që në muajin prit. Rritja është e frikshme, po të kesh parazysh se Shqipëria importon më shumë se 50% të rritjes së çmimeve nga Shtetet e Bashkimit të Evropian dhe më gjerë. Organizata për Bashkëpunim dhe Zhvillim Ekonomik, OECD, ka raportuar këtë ditë se inflacioni u rrit 9.2% në prill, ndërsa në çmimet e ushqimit rritja është me plus 11.5%. Nëntë vende kanë përjetuar norma inflacioni dy shifrore. Nga ana tjetër inflacioni ka rënë në pesë vende të OECD-s, përfshirë Spanjën, Italinë dhe Shtetet Bashkuara. Qmimet të konsumit janë ende alarmante pasi vazhdojnë të shënojnë rekorde të reja muaj pas muaji. OECD thekson se indeksi i çmimeve të ushqimeve është rritur sërish në 15% në prill pas 10% të regjistruar tashmë në muajin mars. Çmimet e shërbimeve u rritën gjithashtu në një pjesë të madhe të vendeve të OECD-s me një rritje mesatare prej 4.4% në prill në 33 vende të grupit pas 3.9% në mars. Sipas perspektivës së marsit, nga një kënd vështrimi i Rusia dhe Ukraina kanë një ndikim të rëndësishëm në ekonominë globale. Kjo bëhet përmes rolit tyre si furnizues kryesor Në njësër të regjesht të madrave, Rusia dhe Ukrajina së bashku përbëjnë rrët 30% eksporteve globalit të grurit, 20% për misrin, plerat mineral dhe gazin atëror dhe 11% për naftën. Nëse konflikt të vazhdojnë, i do të ketë një ndikim edhe më të fort në prodhimin e brëndshëm bruto, si dhe në qmime. Ekspertët sugjerojnë se rritja globale mund të reduktohet me më shumë se 1 pikë përqindje dhe inflacionë global mund të rritet me gati 2 pikë përqindje e gjysëm në vitin e partë të plot pas fillimit konflikti. Në Shqipëri, në ndryshim nga kësë sinjali e së dësë, autoritetet janë optimistë. Si pas kreot financeve shqiptare, vendi ka pasu një reduktim të rritmi të rritjes inflacionit. Në mojën mars, inflacioni mujori ishte rritur me 3,9%, në që në mojën pril, rritja është vetëm 1%, ,1 për produkte të Pra, ka një nga të rritmi të rritjes shmimeve që jem një sinjal pozitiv përse për paketë pritshmërive për inflacionin për këtë vit, ka thënë ministri i Brejme. Por nuk është përmendur që ky reduktim i inflacionit vjen edhe për shkak të rënies konsumit, duke filluar nga karburantet edhe deri tek produktet ushqimore.